Unë së më orti në kamermanin e lajmi piknet prej Prishtines. Patëm tri intervista, një me kryetarin tashmë të Zveçanit Ilir Pejcin, të Zubin Potogut Izmir Zeqiri, edhe të Leposavicit Lulzim Hetimi. Qka në ndodhe? Me zotrin Izmir Zeqiri kryetëm edhe falenderoj shumë sepse ka qenë shumë korrekt. Por me këta të dy, me kryetarin e tanishëm të Zveçanit, Ilir Pejcin, na tha që në ora 1 maksimumi, 1 e gjys ose 13:30, takohemi në Mitrovicën e Jugut. Okej, erdhë më artin, e pritëm telefona, mos e qel, ndërsa në Viber online. Thirë edhe në Viber nuk e hapke. Online. Kur thirëm edhe Lulzim Hetimin, Kliposavicit, nga radhe televizijës dhe vendosje, na thanën që nuk po mojë. Na pruni prej Prishtine, një intervist me ta edhe në fund nuk po mojë. Une si gazetare lajmi.net, kësha dasht me falenderu shumë zotrin Zeqiri, cili primek e korekt dhe e krytum intervistën që shke mas mire. E për këta dy të tjerë, paramena ku nuk janë korekt me media, që shkanë me kanë me qytetarë. E une po du me auru kryetarlëkën tre kryetarëve, shpresoj që keni me qeveris mirë, edhe tjera rëni ma korekt media, vëse për juve po vim. Sa i përket frike, sa nuk ekziston të unë. Mirë, po, a kemi me pasë vështërsi, unë tonë se po. Sepse, dihet qëfar, mendësia akoma jemi të jetu, në, sidomos në këto trevat e veriut, edhe unë isha aty probleme. Kur flasë për mendësin, flasë për këtë se ju të gjithë qytetarët po e dim qëfar njeve po na afron infrastruktura ligjore e Republikës Kosovës. Unë jam mëse i bindur që një pjesë e madhe qytetarëve nuk e di, s'kan informacion, se qëfar ofron, për më thonë, qëfar ofron ligji për akomodimin e se cilit qytetarë, se cilit grup, se cilës etni. Po të ishte kjo e ditur, besoj që në ryshe do të mendon edhe njerëzit, sepse unë e di një gjohë që është një infrastrukturë e këti shtetit tonë, ku ne jetojmë, banojmë dhe duhet punojmë për çdo ditë, është që neve në bënë krenarë të gjithve. Në bënë krenarë mungë pa marë parasysh etni çfarë jam, po edhe tjetërin pa marë parasysh çfarë etni edhe grupi jam, për mos të nije në asë një segment keq ose mos më një krenarë. Nuk më prish mu, absolut nuk ndikon infrastruktura e ligjit që ofron Republika e Kosovës, me qofse për shembull unë jam shqiptar ose më mungon diçka për asaj shqiptarisë. Unë mund të njëjem krenari më i madh në duhet shqiptar. Po e është edhe kundërta. Mund të njëhet edhe sërbi që në për këto vene janë shumicë, mund të njëhet krenar sërbi më i madh në duhet. Ligji ja mundson, por çka duhet? Atëherë hajde të punojmë, të avancojmë, të punojmë në këtë korniz që shme thonë që neve e kemi, do të jetojmë me ta dhe do të punojmë, duhet të avancojmë, sa më parë është aq më mirë.